Me përmirësimin e kushteve klimatike në rrugët e detovës, por edhe në rajonin më të gjërë është shtuar dukshëm frekuentimi motoristve, sidomos në orët e pas ditës dhe gjatë natës. Nga policia e detovës thonë se gjatë dy muajve të kaluar, janë registruar djetra aksidente me motocikleta, kurse dheri më tani është registruar një viktime moshës sëre. Shkaku me i shpeshti aksidenteve në këtë periuth ka qenë shpecia e madhe gjatë vozitjes, dukuri e cila vazhdojnë edhe këtë vit në rajonin e pologut. Numëri me i mathi aksidenteve të muajt maj kanë dodhur në përrugët e qytetit, autostrada, rrugët regionale Tetov-Pirok dhe Tetov-Jazhinës. Muejn e kaluar, policia e Tetovës për sigurin e komunikacionin rrugor kanë ndërmar aktivitete kontroluese dhe preventive. Kucaki policis kanë qenë shpecia gjithë vozitjes, vozitja në gjendje të dehur nëse posedojnë leje qarkullimi, nërsa vëmendje është kushtuar edhe sjedje se këmsorve në komunikacion, njofton policia e Tetovës. Shumica e motoristëve janë të rinj, të mitur dhe vozisin të ashtu quajtur skuter, kurse në rrug nuk mungojnë as motorët e llojeve të ndryshme. Sektori për punë të brendshme në Tetov apelon deri tek motociklistët që të jenë të kujdesshëm, të rësisht të respektojnë rregullat e komunikacionit, të mos vozisin shpejt, pa leja adekuate dhe në ndikim të alkoolit. Motociklistët po ashtu rikujtohen edhe për obligimin ligjor, që në mënyrë të obliguar të regjistrojnë motocikletat e tyre dhe me vete gjithmonë të kenë pajisje mbrojtëse, thuet në apelin e lëshuar nga sektori për pun të brendshme në Tetov. Si pas policis, dënimi për mos respektim të këtyre regullave silet prej 300 e në 500 euro, varsisht nga karakteri i kundërvajjes. Në ndërko këtyre ditve në detof ka filuar edhe implementimi praktiki dy projekteve edukativo-preventiv me tem, drejtimi i sigurt me motoshiklet dhe mos drejto automjet pale e përvozitje. Me këto projekte, bartës i të cilve është një siti për preventiv në sektorin për punë të brendshme në detof, gjithset janë përfshirë mbi 3400 zënës të viteve të para të shkollave të mesme të qytetit e detofës dhe të gostiva Kosmanit. viteve të kaluara në Detov bilansi është tragjik sa i përket aksidenteve me motocikleta, ku numri sillet nga 3 deri 4 viktima gjatë një viti ku kanë mbetur viktimë motoristët. Ndonse çdo vit ka projekte për preventiv, megjithatë situata në terren është krejtësisht e kundërt, pasi që çdo ditë regjistrohen aksidente me motocikleta në rrugët e Detovës së Rrethinës. Deri më 19 prill në rajonin më të gjerë të Detovës kanë ndodhur gjithsej 5 aksidente në komunikacion, në të cilët pjesëmarrës kanë qenë motocyklistët, ku dy prej të cilëve kanë ndodhur muajin e ndaluar. Njëra prej tyre ka ndodhur në fshatin Pallçish të Poshtëm për fat të keq që mbaroi me pasojë vdekje. Në këtë periudhë gjithashtu vrem edhe dy viktima bashkulletar në automjete për kundër fakti që vitin e kaluar në të njëjtën periudhë ku kishte vetëm një viktim. Gjatë vitit 2017 numri i aksidenteve ku pjesëmarrës kanë qenë motociklistët ka qenë gjithsej 27 aksidente. Më së shumti, më saktë nënt prej tyre kanë ndodhur në muajin korrik, pesë aksidente në muajin gusht dhe katër në muajin maj. Njëjtë aq në shtatore kështu me radhë